kallëzu edhe kështu privatisht, domethonë, xhirimet edhe inçizimet që i ki, për gjithë atyre mu çka më ka met kështu në pikë në zemër dhe çka më ka vra në shpirt, është një nonë ku i jep, domethonë, ku ndrron jetë edhe jep shpirt në pranë fëmijës saj, domethonë, një mujshe nëse s'gaboj, edhe pranë familjes ku i bje granada, nëse s'gaboj regjiave që ka, domethonë, që kjo është video e sat? Kjo po me shumë e rëndë është. Shumë e rëndë, po. Kjo grua vjen është nga Drenica? Mo, është një fshat përtej Komaranit. Po mu ma shumë të ishke video, më ka prej, ka din, që ku duket granata, ku i ka ronë bark atë. Domethonë e ka qa barkën i ka ronë granata, ha? Po, edhe. Këtu është familja, familja e saj? Familja e saj nuk ka, po kjo ka martu në këtë familje. Po dhe familja e burrit saj? Po. Të dikun kamera e fokuson edhe Foshnjë një mujshe. Foshnjë një mujshe. Edhe mo foshnjë para saj edhe shënonën e vetë të ndru jetë. Se është incizimi edhe duke ndru jetë kjo. Po këtu po me që në publiku asnjëherë për shkak të familjarëve tyne. Janë po me shumë trona. Nëse më është pak regjia me hecë, se ki edhe fëmijën. E tash këtë i këqyr njërë për shembull këtë po me edhe në anën tjetër kur të sheh shtetin që s'ka bon për shembull kur gjo është e pafalshme. Vje me nuk flukt. Unë e bona në vetë shpesh, adin. Se dikush i sheh këty pe distancës, unë e këqyri të me ndjenja i këqyri. Kush xherimet të kujna janë këtu, tha, këto familja kanë xhiruar? Po, familjarët e kanë bo. Tash është kjo veç ka ndru jetë. Në më është të ndru jetë tash. Po. Jam po me shumë trona. Edhe janë të pafalshme qysh shteti prej përfundimit luftës deri sot nuk ka bo asgjë për këtë gjenocid që ka ndodhur në Kosovë, dhe mo kjo i bjen që Në momenti ku ndron jetë kjo grua. Po, tash ndroi jetë. Na jena shumë bukë për mes. Kjo i konë diku 25 vjetë, s'ka më shumë. Ajo vojza, domethonë, a jeton? Po. Po se ka pokin gjore kërë ajo. E, ka video dikon nëse s'gaboj, e ka për dhe atë vojzën, po. Po. Domethonë çdo gjini e ka sakrifiku i domethonë jetën për me kona të lirë sot. Domethonë nuk ka këshyra, ka fëmija, ka nona, ka motra. Edhe këti po me janë shumë trona. Këto po me janë të meru se jo trona. Po, për fat keq, jena ku jena. Kush i ka bo këto dijet e sat? Që po. Serbët po kush, fatkeqësisht? Me pe granatës, a? Këtu i kanë granatu serbët dhe ka shumë kufoma në këtë, këtë vend. Ka thmi, ka. A jetojnë familjarë përveç asaj qikës, a jetojnë të tjerë? Nuk e di. Të siguraj që kena me bon pak. Qika është kjo qika vogël të një mujshe. Po. O para nonës sajna. Tash muna me shku me tjera video, për shembull, që janë. Mu që kem ka prek shumë edhe me thonë që s'më kum fjetë dhe me thonë kur e kom pa për e parë. Ka pjesë edhe më trauna se kjo. E di. Është edhe një vend dikon të, nëse s'gaboj në Kolesh, një habarë i masakru këtë me fëmijë të vogël, apo? Po, janë pomet. A i ki pomet e qësa, a i ka regjia? Po, regjia e ka. Kjo është Izbica? Masakra e Izbicës i kom zerë vetëm disa pjesë, për shkak të pomeve trona, se gjitha pomet janë shumë të merruse, domethonë, këtë gjitha kufomat janë dëmtune në kry. A bëshe, këtu i kanë dëmtu me sopot. Në Izbicë ka ndodhë kjo? Në Izbicë. Janë 147 shqiptarë të masakrun ditë Bajramit. Janë po me shumë trauma, dhe mo këtë janë këtë më shurë janë ta din. Po ka edhe nona tona edhe ka edhe fëmija din. Ku janë djegun në rimarkë apo në përkolicë. Këtu e kam bo eksperimente me trupa tyne. Ku. Ku i kanë shti druma për shenë në bark aty. Ta si kanë bërë këtë krime në kohë ta më njerëz pa ndjenja, pa. Ta s'kanë bërë Se ty kanë, i kanë, i kanë, e kanë bërë zhvarrimin në njëherë, forcat serbe, për me hup gjurmët. E aja, aja në Kaliq me, me fëmijë është qëtu ti kom video, apo? Po e kom aty në regji janë gjitha, janë po me shumë trauma, shë. E vërtet. Kjo është familja Bolaj e Romanishtes, mm. që i kanë që janë djegën me, me, me benzin këtë shtallë të. Kjo përmendë më herët, Po me shumë, shumë trauma. Kjo është një prind me... me, me, me Kjo janë këtë djeg, familje. Me djem. I kanë djeg për zgjodhe, po? Po, djegun janë, ku duken edhe llamat në atë kohë, ku këna pas llama, për shembull, me gaz janë konë. Këta gjithë janë djegun me benzin, ku duket edhe, edhe pomja atyne, që i kanë djeg. Që ku duket llama këtë. Janë pomje shumë tmerruse. Po me pa koment. Po tash... Janë trauma s'ka, s'ka lon kërkush përgjegjësi për këto krime. Kjo është këtë si, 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 si fajtor, jem nadi, shteti Kosovës. Me për ki vështirësi e sa të kur pisha shtu? Institucionet. Me të kallzu drejt një prodhan më kanë shku mu. Edhe këta... Unë kur me të kallzu, dhe me thonë prom, nëse s'gaboj për po prom, s'u kom fjetë gjithë natën, dhe më kur e kom po qatë grunë me të thonë shpirt, edhe fëmijën në... Normal jam, jam po me trauma që unë më ka mu në hise, mu morë me ty pa dosht heq, adin. Mm. Se o do shtetin mu morë me ty, mu morën individi. Po se janë trauma këtu dhe psikologjikisht. Tash jeta jam me vend si me kalu një, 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 një fazë pak më ndryshe, për shembull, me pas në, në, në jetë pak më ndryshe. Unë jam rritë me këtë pomje dhe logjikisht s'mi me ko mirën e, mm. edhe, edhe në kry, ka herë bonha nervoz, ka herë s'jam vetja, as, o problem, edhe me morë vetën me të mirë është, mm. problem. Po dhe janë trauma shumë. S'o dosht më mon hise mu kjo punë, absolut. Mm. Amë për në kara pa doshja, din. Dyqysh si, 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 si dhonë ti ju ke më shumë. Normal nuk u dosht më rritën me, me, me këtë pomje. Se se kom meritu më rritë me këtë pomje. Ne. E vërtet. Janë shumë po, trauma që... Neglizhenca e, e, e shtetit... Nuk e di e ka regjia që... Kjo masakra Makovcit, që janë të prejnë me matërsharë. Tash kjo Këlliçit që folëm më herët, po. ku duket ke nonë për shembull e plagos në ranë është, zboshku me, me, po. me, me burrin e saj, edhe kje familjare, kje...